Nga Washingtoni e deri në Azin Jugore dhe Evropë, gjithnjë më shumë njerëz po ngren zërin për të luftuar dhunën ndaj grave. Tramun e mbajtur fshehur prej tyre për shumë kohë nga turpi. Ndërsa figurat dikur të respektuar në fushën e argëtimit dhe profesionet të tjera, përfshi ish mjeku në ekipit olimpik amerikan Larry Nassar, përballen me pasoja për sulmet e tyre seksuale, të mbijetuarat e traumatizuara vazhdojnë të vuajnë. I'm angry with myself. Jam e zemruar me veten time që nuk e kuptova abuzimin dhe është diçka që më mundon edhe sot. Është një reagim i zakonshëm, thot një aktiviste për të drejtat e grave që është sulmuar seksualisht si studente në kolegj. I remember at the time feeling like Më kujtohet në atë kohë që pyesja veten, a është kjo që më ndodhi një krim apo jo? Dhe mendoj se është një reagim shumë i zakonshëm për shumë të mbijetuara, sepse dhuna ndaj grave është normalizuar kaq shumë. Violence against women is so normalized. Viktimat të tjera të reja trafikohen për prostitucion ose pornografi, ndonjëherë nga njohje të rastishme ose gjithnjë më shumë nga bandat e rrugëve. They're gang raped. Përdunohen nga banda, rrihen brutalisht, krijojnë varësitë droga, i lidhin me zinxhir dhe i fusin në kafaz. Viktimat ndonjëherë detyrohen të përfshihen në krime të mëdha, si të shtëna me armë dhe grabitje. Abuzuesit mund të kenë një kontroll psikologjik mbi viktimat e tyre, të cilën punonjësit sociale quajnë një lidhje traumatike, thot një mbijetuar e trafikimit seksual në familje e cila ndihmon tani të mbijetuarat e tjera. Imagjinoni që lidhja mund të fillojë me një vajzë 12 vjeçare, një vajzë 13 vjeçare dhe të vazhdojë për pjesën më të madhe të jetës së tyre. Një studim ndërkombëtar thot se gati gjysma e viktimave të reja të trafikut njerëzor trafikohen nga antarët e familjes. Ka raste që këta fëmijë ose përfundojnë të trafikuar nga një antar i familjes, ose mund të përfundojnë në shtëpitë e fëmijëve, nga ku më pas mund të largohen dhe të përfundojnë në rrugë. Pavarësisht nëse janë viktima të trafikimit apo dhunës në familje, të mbijetuarit ka nevojë për ndihmë, thot një punonjëse bamirësie që mbikëqyr strehimin e përkohshëm për gratë myslimane dhe të tjerët. Shpesh këto gra janë mbajtur të mbyllura, nuk kanë kursime, nuk kanë aftësi për të gjetur punë. Disa gra dhe adoleshente trafikuara tërhiqen nga prostitucioni ose pornografia, ose mundohen të mbijetojnë në qendrat për të pastrehet. Është shumë e vështirë kur një grua që ndoshta ka lënë një martesë abuzive dhe përpiqet të bëjë një jetë më të mirë për veten ose fëmijët e saj, çdo ditë është ekspozuar ndaj dikujt në strehimore që abuzon në mënyrë aktive me drogën ose alkoolin, ose njerëz të cilët kanë probleme të rënda të shëndetit mendor. Çfarë nevojitet të bëhet? Ekspertët thonë duhet strehim afatgjatë, edukim dhe mbështetje emocionale. Për këtë qëllim, ata thonë se më shumë fonde qeveritare nuk do ta zgjidhin problemin, por do të ndihmojnë.